Që kanë bërë publike, se më të ja shpifa, se më të i përmend, po mu mos më, jo më ashtu. Kaq. Për ata është krahasaj, po neve ngam. Tash se cili e ka Do dikon. aja është king. Aja tamam. Po si tamam është na këna po, zona më sy, o vlla, nuk Po të shpi. ngam, aron, ngam mos e merr keq, si një veç ngoni sa. Nëse të kisha thonë, është filoni, sikur ti i mirë, atëherë kishe mujt me thonë jo. Ja, ma aja i mirë ti jo the. Ti i lot ai. Po jo, i la 10 që i ke shti me marr pjesë, do thonë në për live, ja ke dhon krah. Ka kam shtin, ka kam shtin live. Po i ke shti që be përmend rezortin, e ke shti tjerë, të tjerë, do Po, thonë. se unë kur më ka, kur më, nuk më ka share rezorti mu. Kur një. Po. E dyta vetëm për një fjalë të rëndë që ka për më dorë, nuk e kam shtin më kurrën. Po. Ai po ajo. Po e di që se kishe bo dhe se ka bo, normal. Po s'e kam shtin më kurrë më vetëm për një fjalë të rëndë që ka thonë. Po tash ngam, unë e s'krahasu, ose me kom me të pas krahasu, me të pas krahasu. Po ngam, me të pas krahasu unë me ata, unë e ty his kisha fol, as kisha përcjell. A vëdin? Po për shumë bukur, për Po çfarë? unë do të kundërën, unë të kundërën, unë të kundërën thash që ke gabu që i ke shti të va lape, apo mor Ke kam gabu, ke kam gabu. Ja, Ku janë emra një s'përmend. Ti Emra s'përmend. Ti je të desh me fol keq për mua, po si të gjeti diçka. Më thuj ke kam gabu. Po për ty, po jo për ty se me kos përcjellin nëse i asi tipi, se e di që se ke shoh njeri gjallë se përcjelli këtu. Po pse se më thu ke kam gabu që kam fut live? Thuj një njeri vëlla, që pas kam gabu që kam fut live. Po ti e din arën ma mirë se unë, s'kena nevojë mi përmend me emra, po Thuje. Po, është mirë unë për që ata edhe me herë të pranova, mos e shti të Livar Laperi kur e në gjebra që jenë shome, me qa mos, të ne e shti jenë konë bashka pet. Ka me ftyrë burr nane që më sha. Edhe ai që të më shajnë, ja bën zoti Allah valla prin deri haset në mu, mo me ta smerren, deri haset në mu. A shumë të E që kjo më ka pelqy, që kjo më ka pelqy, që kur ja ke bo ti Çfarë të më të mu, çfarë të fol? Ti shaj edhe Po, tash, më shaj edhe ti, më shaj edhe ti. Çka kam me të bën shtina aty? Po jo, mërë borë, se unë nuk Jo, qoj më se ti, s'kam ti, ti, kur çka ke pa pa. Shtina edhe ty në live, edhe ti në live me mujt, tash ta thash drejtën me hi, ti mundesh më shaj. Çashtu si më ka bën edhe Po, Po më po po ata, shtini, edhe derë se të zonë dy, edhe për zotin të zonë tre. Jo të zonë, së kuptimin e fjalës. po, Atë pra, pse po më krahasa mu me merr shembuj? Tele Po, para. kupto që s'krahasova, unë e tash ke gabu që e kom, do që e një, për shembull e pare ka prullin. Ti e ke shti arën, e ke shti ka prullin, e ke shti ka prullin minimu, unë e di. E kam shti me një mu për atë 3 vjeç, e kam shku, e kam kapun. E, po e, që kjo është, a vden, ja ke thonë, A ja ke futen unë thonë, e mo me kaprollin shok? jo, E ata si më përmenet ti, a futen me kaprollin? E, po kjo është dyftyrësia, për shembull e tyre. Po ti e bën e për burr, pra. Po tash do ne, ja, në ndo mënyra, se cili mundet më krahasu te i dikun, a vden. Po me ty ti i ke bo sa në gjë ndryshe, se kur, pa marrë parasysh, me sho se ke sho, po kur e ka nis një punë, ja e ke kry te në fund, edhe mos e ke shti, do më e ke mojt burrnin. Po, a kam bë pikërisht, pra pse ai tjetër që përmendje ti po pra. E fut edhe sot. Po është e fut se dyftyrësia është shumë mënyra. E te e ke mojt, do më thonë fjallën gjithë, që më ka pelqy, ky senti ti, e ke mojt, edhe ke mojt fjallën edhe halal të këvë, do më thonë. Për që ata tash i lëdh se i ke shti minimu, e kanë kthy shpinën, e ata shok dhe tjerë që jenë kanë laj me ty, tani e kanë munu me shfrytzu rastin, jo në kum fol me Aronin, ja ne, ja kne, ja vëden. Kush o? Aroni shkon në fund çdo gjëje, po duro prit. Çdo gjëje. Ja, ta më puna rënë, unë tash kam respekt për ty, vlla, kam respekt për ty, kum pas gjithë, edhe halal të kuft, halal të kuft, aja pun, juve që i ke dal, mja thy kryt, ama halal të kuft i ke mojt edhe fjallë. Po të them e tjetër. Po, Se pak e vlerësojnë fjalë si të thëmë, po për zotin i muaj isha lëshoj. Deri i tash ke mojt shumë. i kam re pak e në shplaka se janë kanë shumë për shplaka, se janë kanë për më shumë edhe për me arrit i ditë me kanë shnoshë mirë kam të mia, jo burzeve, për me arrit me kap ata që do të me kap. Kur të No. kapen që ata, kur të kapen një ata se duhet mu kap, kanë mu kap si që duhet mu kap. Edhe besom se kre për t'jau një krizmen, e njerëz fort kanë mu kap, njerëz fort kanë mu llon brit, sa të betohem kam i thënë spitali s'mund mojmë përsi. Për. Se unë mos më kur, gjë, kur të rrëzoj një njeri të edhe për tokë, edhe i bi 5 herë, edhe 200 herë kisha mira, po nuk janë për ma, janë vesh. Ashtë, bravo të koftë, halal. Tash, Halal të koftë. Po, i kuptova. Ti se ka dal ka dal. E, më shumë ka sa njerëz. Unë Mos marr, mos marr ku arën, unë e thash, unë i kam 33 vjet. vjet. Jo me profil, jo me profil tamin, jam që kyn foto, veç po ta qef me ta pranu, me të respektu, halal. Po mos më thuj fut çdo lloj robi se më fut edhe ty. Ti mundesh më dal edhe ti kesh, nuk e di unë kush. Për shembull. Jo, pa, a di qysh, është puna, Kështu ti ara me si kesh, të po, shesh, si të shesh me foto, që këshërë mu, bo, unë s'jam asi për shembull që hi, foto, më shok, makinë ken foto, ku di filin ken me foto të mia, Po për nuk shembull. kina me të kontrollu të futa, shok, thash, ja ja E di. bëj të fuj, më pa ti mos dish mu sill, di unë mu sill. Di të mu sill, E, pa ndes për teje. Pra mos thuj se Ashtu. kanë se unë pus gjithë kanë dhe i dalë sot gjithë kuj. Vetës, gjithë. Jo, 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 ta më puna ai që e lyp, Ciao. po, s'po atë. Qysh më ka lënë aneti? Unë tanë në të mirat e Zotit, vetëm më gëm pak liria, po kam me kam e kalu dhe restin, se jam me tanë në të mirat. Dash zoti gjithmonë, e respekt për ty, e nifsha mirë për ty, e për fjalën që e ke mojt, edhe si e ke ofendu asnjë me familje, me non halal këft. Ciao, shok, ciao, të rritë Zoti. Hajde edhe ty gjithashtu të. Se më ka fus gojë, s'ka kam ajo, veç thjesht ishte pak, hajt po fus edhe kushën pak. Par zotin ku je, mor? Ku je kushën? Si të kam? Po lek, maru. Po si do lëk të dojo, mo? Që do lek? Në do në blondin, or, s'do në lëk. Me ble drun për dimër, për makarona, për gjithë shka tunde. Dro, po kena male sa dushu dojo, burr, në të sa kjetë në Itali, o burr, po male ke sa dushën i matan. Qa bone ti kushën? Rob mrena, Ku je? në Shqipëri. Se kur do me dalë? Me kishë për shofin taj, kur do vendos prokurori. Okej. Që ke budi? Okay. Si për zotën në shtëpi që të me. Ajde më njoh kush e ojo, se ke ka duket sala. Jo. Horri, mor. Ah, okej, të rritë zote, pas kanë ndru emrin. Po Që budi tani, si ka? Ja, me më ba. Fi kam ndru, burr, se shtu në këndot se problem, rot. A ja me në Shqipëri? Po, për zotin. Po që ne? Tramit zeza. Ma, na, po mbje keq. Sa dhe del, o vlla? Se tash para ishe jashtë më, pas ka i muja dy? Për një Itali? Dy muaj pra, ishe ishëm në Itali, sa ju në, në territorin shqiptar, kishte pas qenë dosit gati. Aha, pa e di. Mirë, kush, e isha dhe Kusho, shumë. ika, ika se në zonë Odese, e di vetë si janë situatat ne, qa.